Hidh. A e hidhi? Po hamër burr kranin pillë si qive modën, po i gërë mos ta qoni një sekund. E, vetëm share, vetëm share. E, po hamër ju, qa janë to, burr? Hajde takojmë, i thot, në Fier, kranin pillë dhe durët mbole, më futët mu me të sa podrume, po ku të gjej unë, unë s'jam fieran. Unë jam nga Durrësi, lindur banues në Puk, lindur banues në Puk, tham. O më rëmë shpjesa në gjumë jena plak. E jo tet mos heq njëri. E bi qik share, që pa të i mërë burrë, ej. Karin pill, durt në cica. Ku është, e ku është? Si futi blog e me rëp shpije. E si o çuna, vetëm like edhe share. O sa pap jena më me rëp shpije, o plak të vdek për gjumë. Vetëm share, vetëm share, vetëm share, vetëm share. Share, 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 share. O me rëp shpije çuna dhe pushas. O i kure me rëp shpija i qa kishte? Gucci, a me Gucci, kush e njeh Gucci? A të me të fier? Ku je pra? Jep, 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 vetëm me share, vetëm me share, çuna, share, share dhe like, share dhe like. Ej, nesër do vi anglezja çuna, apo sa fat për mu, veç për qirje. Për lidhje serioze. Qia rëp në pjellë shoku, qa boço. Si u ka të ndisa. Ma gjash i muzike, po si qive motrën pjellë, o shoku. O di, hec, mos më gjo mua ty, se të më zorra, një, dy, ato nxerri ke çuna, shpërnda një live-in. A o me, ku jeni? Ku jeni or ti? E dopsuar, jam dopsuar, por se s'kam pas stërvitje si gjo, vëlla, kam 3 ditë pa gjumë me rëp shtëpie. Heci, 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 vetëm me share, vetëm me share, vetëm me share, vetëm me share çuna. A do dalësh ti, o sta. E, a ka ndonjë gocë për kështu për lidhje serioze me rëp shtëpie? Po du, asnjë mesazh me ta qu. E, ku jeni, ku jeni, o horra, ju rritë zoti familje, respekte. O, kozak, hajde jerë. Hajde që i ke shoku, me rëp shtëpie kam thënë pa të keq atë ditë, o. Se s'kam desi, i thashë mos e shaj. O bësqim se çaj me rëp shtëpie. Për kokë familjes çaj me të vërtetë, s'më ha kari mu. Angjov, o kar, filloj me rëp me motra, më rruj karin mu. Bësqim. Kurv, djalë. Se unë i thash, kur shajtën këto, thash mos e shaj, thash, vari karin. Si tjetë për të shajt nga nuse, të shaj unë për para, e di shumë mirë, di. Po ta ka thonë pa të keq, mos na bë mu kot. Kari i spidhos. Rat kari. Of, oj lole. E. Me rëp shtëpi o plako vari karin kjo jetë nga Shqipëria. Pa qa Gucci, po ik me gjik Gucci kari e bur Gucci është katër bur pem pa kokra e bur. Hajde më thot, hajde më thot mua kupton vari karin na për kioska. Ha më dile shoku, unë det gjykatën di unë, unë them firak. Vaj karin e bur. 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 Shi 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 doli ky. Fansi Klevis. Pas ka dal fansi Klevis, pas kem këtu me rëp shtëpie. E. Po që na thuni në i gjomër, burra, si pilla, si sen, vari karin. Shia rob, mora ca rroba më burr, mi bën dhurat. Ke jeti morja. Sa gjona kështu të bukura, shia mo, nëse di çfarë marka janë këto, si quhen këto. Mora edhe i pal atlete. Shia rob, vigenera kom. Hajde ti mua. Danja. Si di që marka janë to me rob shtëpie. Bëni 100 ca mi lek. 130 mi lek. E ka vari karin. E na mësum ato 30 mi lek që ne ke gabi. Thuj ati të qa ka i Gucci, Berzën na rruf shmajin e karit, thuj. Si që gjo as ti, thuj, mirë ta boka kozaku ty se shaka. Ty ju nga varri babit me çajt, për çat dale përpara, çuni keq. A thashë qa do bësh ti, mërë bu për ti të rrukoqin e karit. Kajt kozaku të ta qjetë mbyllën, unë a çaj e karin si shumë, me rob shtëpi se po fillova me shajt unë, s'më ha kari fare. I filloj edhe herë nga fillimi unë. Një hama jeni gati. Qa? Qive rob po po ike po. Sa hanë më i shkardhuj motrën. Suata shoku vetëm për bëni dënim e fusën, për ndryshe nuk e fus. Thërrisin e i tjetër, kush është njëna për dënim për momentin. Vetëm me share, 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 Alisa jam të psu, bo, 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 isha mirë. Ha më ti, mashkull që nga ti je? Po fal.